Pra, nuk e dim. Edhe vetë çmimi ekstraktiv. Jo, kjo është spekulim. Është interesi që ka. Spekulimi kanë dashur. Të pandehur. Kjo është spekulim. Vetëm një sekondë. Jo, është spekulim, mendoj se është spekulim sepse kjo të thu, kjo është e relativizon gjë. Pra kush ndodh? Pra, dhe kjo është akti dhe inkrimini. Me që e kam bërë për këtë tjetër, pse jo mos ta bëjmë për këtë agaçi? Mos besoj që është logjikë. Më the që do mlesh, më the që do mlesh. M'fal, ndjes. E para. Marveshja e emigrantëve mes Shqipërisë dhe Italisë nuk ka fare lidhje me të shkuarën dhe studion ligjore të Agacit, edhe sikur ai të ketë mbrojtur gjithë kapot e mafjes Ndranghetas në Itali. Sepse janë dy çështje krejtësisht të ndarë, e para. E dyta, unë nuk mendoj që Edi Rama është një njeri që pyet këshilltarët e vet. Përkundrazi, mendoj që është e kundërta. Ai është një njeri që nuk këshillohet, dhe ky është problemi serioz që kanë kryeministrat shqiptarë që nuk këshillohen me askë. Sikur këta të këshilloheshin me juristë, Shqipëria nuk do të ishte në këtë nivel që të zotërohej nga krimi. E para, e dyta. Për sa i përket çështjeve që lidhen me ekstradimet, emisioni nuk jep asnjë fakt ku të thotë që vetëm të pandehurit, të mfalni, të dënuarit që ki ka mbrojtur Agaçi në Itali kanë përfituar. Pra ata janë spekulativ, sepse ata nuk japin asnjë argument dhe e relativizojnë në mënyrë duke e dhënë një lloj përgjithësimi. Përgjithësimi që ata bëjnë që klientët e Agaçit kanë përfituar këtu dhe çfarë? Pse kanë përfituar me falje, kanë përfituar me amnisti? Jo. Kanë përfituar me vendim gjykate ku është ulur. Po dënim. Teknikisht kështu është, me ligj bëhet, kanë... nuk i nxorrën. Nuk i nxorrën për veshësh, jo, me ligje kështu pa diskutim. Agaçi paska ndikim te gjykata që klientët e tij që mos e dhën zoti që ndodhi kjo. Jo, Agaçi ndikoi ke gjykata shqiptare. Ka shansë të ndodhi. Megjithatë do kresh nuk ngriti një pyetje që di që këtu sistemi është totalisht i pavarur dhe Angela Agaçi shkreti dokumentarin me marrëveshjen me Lulin. Është totalisht i pafuqishëm përballë këtij sistemi i gjithë drejtësisë. Është komplet spekulon gazetari italian aty e dyta. Në cilën pjesë mos spekulon? Jo, sipas Kreshnikut, thotë që nuk ka lidhje marrëveshja me Meloni Rama me këtë historik të Agaçit, çfarë do të thotë? Të ndërtojnë. Kreshnik, do bën debat apo do të vazhdosh mos ndërpres logjikën? Artur Shehu figuron me biznes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka që 97 pas 97-s që është larguar, dakor. Me prokurori ka firmosur. Ka që 97-ën, Nuk është një njeri që kërkohet ekstradim, nuk është një person i cili është në burgjet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është një person që pagu tatimet, taksat, po, si biznesmen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kurse për Italinë, është i hetuar dhe ndoshta edhe i dënuar, zotri. Jo, i dënuar nuk është. I dënuar nuk është, por është i hetuar. Dhe këtani, kësht një urlin, ngrejme të drejtë këtë qilje ka... Nuk ka kërkes për të ekstraduar, po, Artur Shehu. Tani, ta ti thua se qilje ka për emisionin italian, marveshja me Rama Meloni me Agaçin. Italianët, ose me italianët, e hedhë këtë qërështin... Po, me qatë drejtë Artur Shehu në këta, mund të konsiderojnë si kriminel, kur vetëm aludohet nga shkrimet e 97. Jo, më nuk e ka aludinu, pra, nuk ka një vendim që kërkohet e 97 është një gjë, kurse në Itali, zotri, ai është hetuar për pjesëmarrje dhe për lidhje me grupet e Sacra Corona Unidas mes Adion. Dhe ata nuk e shtrojnë çështjen për se si është çështja penale e zotit Shehu në Shqipëri. Por ata marrin i shefin e Interpolit dhe i thonë, si ka mundësi që ti zotri futesh në negociata me njëri që në Itali akuzohet dhe është jetuar për lidhje me Sacra Corona Unitas, sepse atje ka të bëjë me principin dhe këtu çështja e lidhjes ka të bëjë me principin, se me që para fjale për principin, Pedro Sanchezi, kryeministri spanjoll, ka paralajmëruar dorëheqjen sepse gruaja po i hetohet në ndyshimin për janë gjithë ndyshimet këtu pretendojmë shumë pastaj. E pra këtu pretendojmë shumë, po jo. Me gjithë fjala. Pra këtu... bota perëndimore vjen si më opon me tjera, ka të tjera principe. Dhe ne nuk mund të themi italianëve, pse ju keni principe se ne i kena shkel me këmbë, ne i kena bë xhorë, i kena futën dhe i kena hedhën kosh. Pra nuk mund të thuash tjerëve, pse ju keni standarde se ne jemi në standardin që peshku i madh hat vogël dhe pik mbaroj. Me ne veprojmë me ligjin e xhunglës dhe kjo është reforma ndrejtësi.
Pra ne nuk mund të akuzojmë tjerët që kanë standarde, ata kanë standarde, vëlla. Qofse ne duam të mësojmë gjë mirë, nëse s'duam, hajde vazhdojmë, futemi gjithse kush ke skalion të veta. Ca me Ramën, ca me Berishën, ca me Turshëun dhe ca me Angjëlla Gaçin dhe pastaj dalë si dalë fund fare. Gjyqin nuk ja bëjmë dot, nuk e kemi të lehtë, megjithatë, Shella. Është çështje imazhi pra, pra Rama në një farë mënyrë është i shqetësuar se shkruhet në gjuhë të huaj, keq për Shqipërinë e të tjerë, apo ka një shqetësim real që lidhet dhe me investigimin? Shqetësimi edhe po mos ekzistonte në këtë reportazh të Reporter Ai 3, pra sikur të mos të shqetësonte do të ishte problem. Por nga ana tjetër, vetë fakti që Shqipëria, pra unë mendoj që argumenti që Shqipëria është i vend i korruptuar dhe Giorgia Meloni ka bërë një marrëveshje për emigrantët me i vend korruptuar, ka dalë që në minutën e parë të programit, kur vendoset tabela, zoti Spahiu, do të thashë më familjar me çështjet gjermane se sa ato italiane, Transparency International e pozicionon Shqipërinë si vendin më të korruptuar të Evropës. Fakti është i pamohueshëm që Giorgia Meloni, pra fuqia e pestë ekonomike në botë, Italia e iluminimit, ka bërë një marrëveshje me vendin më të korruptuar në botë që nuk e thot në këtë rast raport i Rai 3, po e thot Transparency International. Jam dakord me gjithatë që ka aludime që mund të ishin eliminuar nga programi, sepse sikurse me të drejtë zoti Spahiu e tha, një avokat funksionon profesionalisht për t'i dalë në mbrojtje, sikur një gram të drejtë të ketë një vrasës, një kriminal, një përdhunues. Kjo gram e drejtë duhet garantohet dhe këtë punë e bën avokati, nuk e bën prokurori, nuk e bën gjyqtari, pra gjykatësi dhe këtu ka një spekulim. Por nga ana tjetër mendoj që argumenti është i provuar. Italia, pra qeveria italiane, ka bërë një kontratë e cila për fat keq nuk eksplorohet në shtrezimet e veta në këtë program, me një vend korruptuar si Shqipëria, më vjen keq se jam shqiptar, ta bëj këtë poim, por ne... Pra, kjo është fabula që kanë dashur të ndërtojnë fabula, fabula në gazetarët e rajt, pra që në minutën e parë. Kjo marveshje është bërë me një vend të korruptuar, dhe këtu e kanë ngritur të gjithë në kështë. Do më pëlqente, do më pëlqente që në këtë program të mund të eksploroheshin të pavërteta, jo lidhur me atë se çka bër në jetën e tij të parprofesionale zoti Agaçi dhe ç'bën sot si kreu i piramidës së nëpunësit publik, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, dhe bie dakord deri diku me zotin Koka, i cili thotë që roli i funksionarit publik, sidomos i atij që bën kreun e administratës publike, pra të nëpunësit civil, është njësoj si shërbimi ushtarak, pra ka margjina shumë përcaktuara për të cilave nuk mund të dilet, sepse me njëherë të iqet statusi, me njëherë kalon në procedura disiplinore shumë të forte e kështu me radhë. Pra, në qo se ka një figurë qëndrore e cila frymëzon besim të shërbimi civil, ky është në mënyrë të veçantë sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, i çdo ministrie, apo institucioneve qëndrore, apo edhe i bashkive po doni. Pra, në këtë rast kemi të sënuar shërbimin civil në Republikën e Shqipërisë dhe do të presim ndoshta investigimin që është seguito, pra follow-up që do të jetë... A, mund të jetë një replikë kështë një, po, ja ta përfundoj Shella. Ajo që dua... Ajo që dua të shtroj këtu është fakti që ndoshta programi ka dështuar ose presim ndoshta të ketë sukses. Të ketë, ta presim të dielën. Pra, të ketë sukses ndoshta në puntatën e dytë, lidhur me atë që nëse për opinionin publik shqiptar, marrveshja Rama Meloni nga ana jon u shit si një marrveshje e cila në emër të mirënjohjes për mikpritjen e emigrantëve që na ke bërë, pra ne shqiptarëve si emigrantë kur na mikprite, ne do të mikpresim pra në këmbim këta emigrantë, kjo nuk është e vërtetë dhe këtë programin nuk merr përsipër ta zhbiriloj. Pse nuk është e vërtetë? Shqipëria nuk po bën të njëjtën gjë siç Italia bëri me shqiptarët ku mikpriti emigrantët dhe i u dha një strehë. Se këtu hem në çështje tjetër se italianët ngrenë shumë pikë pyetje lidhur me këtë marrëveshje, pra, edhe për shkak të kostove, eksakt, po, e kanë ndjekur nga mbrapa ministrin e brendshëm konferencë për shtyp për ta pyetur për fondet që do shpenzohen, jo, sepse ka një rritje fryrje të fondeve dhe nuk i ka dhënë përgjigje. Pra ata vetë janë të paqartë për këtë marrëveshje se si do shkoj pra, deri në fund. Programi, unë mendoj që në qoftë se ka këtu një përmas të keq informimit të paktën të opinionit publik shqiptar, po besoj të shqiptarëve në Itali që janë komuniteti strukturuar apo dhe të komunitetit italian, është fakti që askush nuk e thot, pra askush nuk del ta thot, as kolegët e report, që opinioni publik në Shqipëri të paktën është gënjur kur i shtojnë që ne po ndihmojmë Italinë në çështjet migratore. Përkundrazi, ne, një qeveri e majtë, siç është qeveria socialiste, po pengon atë që është devizë e majtës italiane dhe europiane, pra lejimin e migracionit të njerëzve të cilët vinë nga vende në konflikt apo vende me probleme të mëdha ekonomike dhe kanë të drejtën e azilit në një vend të mirëqenies sociale. Ha. Shqipëria çfarë është bërë? Është bërë një argjinatur ad hoc sui generis, pra nuk ka të dytë në Evropë, më falë, kjo unë mendoj që kjo është çështje që ndoshta programi duhet të eksploroj. Si u tha, na prite, po të presim, ne nuk po presim, ne po pengojmë, ne po vim të kundër të nëse që italianët. Dhe e fundit, që thjesht për ta përfunduar... Me që ka një replikë kreshniku me ja, një sekundë, ndoshta kreshniku më mirë kupton, sa të edhe një konsiderat.
Po, për çfarë? Unë mendoj që problem i vërtet është se guitoje parakoshme që kryeministri Rama me telefonatën e tij dje në Mosgaboj. Po. Me drejtorin e rajt. I ka bërë procesit të këtij dokumentari që ka pluse dhe minuse. Kjo s'u duket normale ty në çfarë kuptimi? Jo, nuk është normale dhe unë bie dakord me një reagim që ka provokuar tashmë. Po, pra pikërisht se kjo ka provokuar shumë reagime, ata e kanë quajtur si një ndërhyrje intimidim ndaj lirisë. Ndërhyrje në pavarësinë e medias. Është pikërisht Komisioni Parlamentar i Medias, i njëjtë si Komisioni për mbikëqyrjen e RAI-t në Parlamentin Italian, i cili e ka konsideruar ndërhyrje flagrante në pavarësinë e medias, këtë ne mund t'ja kishim kursyer efekteve të post-programit, sepse nuk ka pse të nxitohemi, kur normalisht duhet bëjmë një frymarrje, duhet bëjmë një analizë, sikurse ne të gjithë po mundohemi sot kuptojmë çfarë është plus dhe minus, çfarë është e vërtetë dhe jo e vërtetë në dokumentar. Okay. Dhe unë po i lexoj, por kur e shtit publikut tuaj se çfarë kanë thënë tre nga antarët e komisionit, shkurt vetëm, shumë okay, shkurt, të medias atje. Sikur mos mjafton depresioni i qeverisë Melonit, ndaj transmetimeve të report tani janë përfshirë dhe krerët e qeverive të shteteve të huaja dhe të kryeministrit shqiptar Edi Rama. Leti bim Gjorgja Melonit një pyetje të thjeshtë, a është normale sipas jush një drejtues të televizionit publik të kontaktohet drejt për drejt nga kryeministri shqiptar për t'u ankuar për një raport gazetares? A nuk mendoni se duhet ndërhyrni personalisht për të shmangur atë që jeni duke e konsideruar një ndërhyrje të panevojshme të kryeministrit shqiptar në rinë e shtypit dhe vërsin? Po, të gjitha këto, kam frikë se ne me këto reagime, aha, me këto reagime, sa po kemi shtuar një tjetër media kritike, në mjedisin ton të brëndshëm, pra ku... Ok, ja se të telefonata duat të ndalem, dhe me Kreshnikun, me gjithë se Kreshnik, kishe një reagim specifik? Po, e kam. Se dhe telefonata në fakt ka përshirë, ka kryuar debat të matë në Italisë, një gjithë dhe nga komisioni parlamentar. I ka kërkuar rajti të zbarën gjithë dhe tërë i kësa bisede. A du i Rama ta telefonon të drejtorin o Kreshnik? Prit, vetë një sekund, të bëj një sqarim para telefonatës, të lutem një sqarim. Është e vërtet që Shqipëria renditet nga vendet më të korruptuara të Europës. Dhe për këtë s'është nevoja të na e thotë. E kemi në pjesë të dytë, Kreshnik, e thon raportet, aty do ndalemi. Prit pra një sekund, një sekund. Dhe me këtë nis dokumentari. Por, mos harrojmë, kjo është, nuk është asnjë pengesë për marrveshjen Meloni e Rama, Shqipëri, Itali, sepse Britania e Madhe ka bërë marrëveshje me Ruandën, ku çohen emigrantët në Ruandë, dhe askush nuk thotë që Ruanda është vend i korruptuar. Përveç sepse Danimarka Europiane ka bërë marrëveshje me njeriu që e ka rrëzuar këtë marrëveshje. Gerti, të lutem. Dhe sot Anglia diskuton të dalë dhe të Gerti, të lutem, të mbaroj argumentin, të lutem. Të denoncoj traktatin që kanë gjetur njëri. Danimarka ka bërë marrëveshje me Kosovën, me qeverinë Kurti, që të gjithë të dënuarit me burg të huaj, kush është i huaj dhe dënohet me burg në Danimark, do e kryej dënimin në Deçan, në Kosovë. Pra Kosova po bëhet një burg i madh i Danimarkës. Dhe askush nuk ka akuzon, qoftë nga opozita, qeverin Kurti, mirë, që po trafton interesat e vendit. Dëgjoj. Askush nuk ndalon këtë, askush edhe nuk e ndalon. Kreshnik, jo për të bërë debat bash, po askush nuk ndalon edhe italianët, gazetarët në rastin konkret, të kenë shqetësim lidhur me paratë e tyre që do shpenzohen, se ne jemi mësuar ndoshta dhe me shqiptarët që nuk reagojnë se çfarë ndodh me paranë publike këtu. Po italianët mbase shqetësohen, që nuk i pengon gjë, se ti more si paralelizëm faktin që Britania po bën një marrëveshje me Ruandën, që unë kam pëlqyer. Ai është një dokumentar të cilën unë kam pëlqyer, por që nuk bëj disa lidhje shkaksore të cilat ata e lidhin me krimin, korrupsionin apo drogën, okay, me marrëveshje. Okej, okay, për te kësaj, me çështja, okej, me qenëse çështja e telefonatës ka zgjuar shumë reagim, a duhet në gjykimin tënd që kryeministri të marrë vet drejtorin e RAI-t për t'i kërkuar qoftë edhe shpjegime, ë? Po kjo ideja që e merr vet kryeministri një drejtor të RAI-t, tash drejtorët e RAI-t, pyetja është shumë e mirë dhe përgjigjja është kjo. Edi Rama, nëse do e linte pa përgjigje, do ishte më fajtor. Pse? Sepse praktikisht sot 99% e shqiptarëve nuk e kanë parë dokumentarin e RAI. Ta jap me jetë që ata që na ndjekin sot këtë emision nuk e kanë parë dokumentin e RAI. Dhe Edi Rama mund ta linte të kalonte, harroaj ai dokumentar pa përgjigje. Është tjetër gjë reagimi. Është reagimi në telefonata. Është telefonata, no, kështu. Është reagimi, është tjetër gjë, një reagim. Fakti që Rama i telefonon. Po. Po. Tregon që ai ka bindjen që ka disa fakte që s'janë të vërteta në këtë histori. Po mirë, po këtë se bën kryeministri Adomi, ka zyrë shtypje i mos u prit. Po se bëjmë.
Po ka zyrtyrë më kreshnik. O kreshnik edhe njëherë. Sot në drejtori i Rajt në syri të vet deklaroi që dy njerëz na kanë ndërhyrë neve drejt për drejti. Edi Rama dhe Sergej Lavrov, të thotë gjë ky lloj standardi? Po, ta them unë, sepse po të shkruaj për Gjermaninë. Ëh. Asnjë gjermani nuk i kërcet fare se çfarë thotë Raj. Nëse shkruan për Francën, asnjë francezi nuk i kërcet hiç se çfarë thotë Raj. Shqiptarët janë sensibël se thotë e tha Raj. Prandaj ai detyrohet e merr. Ai s'është i mençur që e merr. Ai mund ta lindte ta na shkalonte atë. O kreshnik edhe një herë, shteti nuk funksionon, një shtet serioz nuk funksionon, vetëm shtetet autokratike më i forti i lagjes merr atë tjetër gjë. Një shtet normal funksionon, ka një zyrë shtypi zotri, i drejtohet zyrtarisht, i drejtohet zyrtarisht, siç ka kërkuar atë komunikim përmes zyrës shtypit, të njëjtën gjë edhe zyrtari i drejtohet me zyrë shtypi, nuk po themi pse ka shumë mirë ka bër, që ka kërkuar reagimin. Edhe sqarimin që po bën. Por mënyra se si vepron, për botën perëndimore dhe atje ku jeton ti, se të ndodhi që Olaf Scholzi të marri në telefon, ku dëgjon Sander Frankain, po themi, po do ishte skandal i madh më. Po a nuk do ta zhvisnin gjermanët për gjithë natën. Paktën ruaj standardet e vendit ku jeton dhe kërkoi dhe pretendoi të standarde. E të marrë Sandrin ose të marrë Teo ose të marrë Ben Blushin këtu. Do ishte skandal i madh, i thoshte që emisioni i Elës Dies më ka pëlqyer shumë. Kë do ishte skandal, po dilte publik kjo. Do ta hiqni. Po se e bëri të krahasim me Rama. Si ja bën si pyetje, kishin bërë si pyetje, sot kishin po sigurt marrni ne kryeministër drejtorin të veshës, gjë që s'ndodh asnjë. Do të ishte krenar. Po po flas për do mediat private. Në Itali, që panelet italiane